Detyrat për realizimin e 12 prioriteteve janë shumë qarta. Në 80% të tyre, nëse s'gaboj, kërkohet një angazhim aktiv nga ana e opozitës për të funksionuar brenda institucioneve, për të funksionuar në parlament, për të angazhuar në reforma konkrete, në miratimin e reformave që kërkojnë shumicë të cilësuar, por gjithashtu për të krijuar dhe një klimë politike që është normale për të realizuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Për çështjen e zgjedhjeve janë dy çështjet kryesore, mendoj. Së pari është një klimë për të cilën duhet kontribuojnë partitë politike në tërësi, por është një kuadër ligjor i cili duhet realizuar me qëllim që të reflektojmë në këtë reformë ato rekomandime që janë lënë si detyra nga OSBE-u deri për zgjedhjet e kaluara, kryesisht për administrimin zgjedhor, me qëllim që të shënojmë një standard të lartë për sa i takon garantimit të barazisë së konkurrimit dhe barazisë së votës, që janë dy parimet themelore për zgjedhje të lira dhe të ndershme.